Në gjykatën kushtetuese është dërguar dhe një tjetër kërkesë për shfuqizimin e ligjit të Butrintit. Dosja është paraqitur prej aktivistit Sazan Guri, i cili shprehet se dhënia me menaxhim të parkut prek të gjithë shqiptarët. Kjo akademi u kthye nga gjykata kushtetuese, një antar i vetën i saj, ku argumentohesh se ne nuk plotësonim kushtin arsye personale. Domethënë që gjoja, sikur akademia, nuk i prekesh interes. Interesi i akademisë rrejnë tona është interes kombëtar. Dhe në këto kushte rrethana, kemi të drejtën legjitime që argumentojmë gjykatë kushtetuese dhe i bëjmë dhe thirrjen që mos ta gjykojë me një apo me 2-3 pjesëtar të grupit të 9 gjyqtarëve të gjykatës, por si grup i madh i tërë. Por nëse sërish nuk gjen mbështetje, ai deklaron se do t'i drejtohet organizmave ndërkombëtare. Çështja Butrint vazhdon. Jo thjesht në mend dhe në zemër, por vazhdon për faktin se ne duam të paraqitemi ke kjo gjykatë kushtetuese për të kaluar hapat e tjerë deri në gjykatën qoftë Strasburg apo detave të njerëzit. Kuvendi miratoi me shumicë votash ligjin për menaxhimin e parkut kombëtar të Butrintit nga Fondi Shqiptaro-Amerikan i Zhvillimit. Kjo kundërshtua dhe nga deputetet e opozitës, me argumenti se ishte antikushtetues dhe i hapte rrugën mundësive të abuzimit nga persona privat.